nuk janë të dobishme etiketimet që bëni jo kode heshtje e këto. Komisioni s'ka lidhje me këto histori dhe nuk du t'hy në këto kanale. Dëshmitari këtu është i thirrur si dëshmitar, jo si i pandehur. Kështu që unë nuk besoj që dëshmitari ka nevojë për avokat. Ju jeni nënkryetari komisionit dhe duhet luani rolin e nënkryetarit dhe jo të avokatit të çdo dëshmitari që vjen këtu. Gjatë përmbushjes së misionit të tyre të policisë shtetit, sektori që ju mbuloni ka përdorur apo jo IMSI keqër? Nuk jam në dieni të përdorimit të lloj-lloj pajisjeve apo aparaturave apo mjete tjera që policia apo strukturat e specializuara përdorin për operacionet veçanta. Sigurisht në çdo rast gjitha pajisjet përdoren brenda kuadratit ligjor dhe brenda akteve nën ligjore që normojnë përdorimin e tyre. A keni ju në dienin tuaj një opinion se kjo pajisje IMSI keqër bën apo nuk bën përgjim? Unë jam thirrur në një komision të nderuar hetimor, një instrument kushtetues dhe jam betuar për deklaratat që jap. Përsa i përket çështjes konkrete, kam dhënë deklarim prokurorit gjyqësor dhe gjithçka është duke hetuar në vijim të hetimit përkatës.